Andaj mos bir të flensh me muzika në vesh, se mund të mbesish me ato në vesh. E natën e vorrit kur të vinë melaqet ti, a ka t'i heksh ato? Ja, ka mbaru kjo punë. Me dhikër të zen gjumi duke përmend Allahun dhul xhelal. Dhe kur të del gjumi, ta përmendish Allahun dhul xhelal. Nëse të zen gjumi me të përmendur Allahun, Të ka zonë gjumi. Ai njoni bën shybe, nuk e di pse njerëzit thonë, hoxhë pa bën me përmend Zotin shtrin? Po bre vlla bën shtrin në shtrat përmende. Elledhine jedhkurun Allahe kijamen ve kuuden ve ala xhunubihim. Allahu dhul xhelal thot janë të fatlum ata të cilët e përmendin Allahun në kamë, ulët, mbështetët, ra në shtrat, E përmend Allahun, a thamë që Allahu dhul xhelal nuk kërkon ti kur ta përmendish të çohesh në kamë drejtohesh ka kible. Jo bre vëlla, nuk je tu fal namaz. Je tu përmend Allahun dhul xhelal. Pra, kur të del gjumi të.